Aminat kanë erë të fortë zakonisht të pakëndshme. Aminat me masë të vogël molekulare si etilamina kanë aromë të fortë si të amoniakut. Si që rritët masa molare aminave, era bëhet si e peshku të prishur. Emrat e shumë aminave rrjedhin nga asociacionet e pakëndshme të lidhura me kalbjen e trupave, pasi që zakonisht formojnë gjatë dekompozimeve ose zbërthimeve biologjike të materive organike.